ne I kemi sut në ballë, ne nuk na e hedhin dot, nuk na mashrojnë dot, e shikojmë që kanë dërguar një tash quajtur kryetar partie, që s'ka parti, thot e kam mbules këtë emrin e partisë, nuk e kam parti politike, thot, njëri që vetëm ka sabotuar dhe ka mashtruar njerëzit në çdo fjalë dhe në çdo veprim që ka bërë. Dhe shqiptarët vazhdojnë ta dëgjojnë dhe ta dëgjojnë. Ai person nuk ka punë tjetër veç se do merret me të gjithë antikomunistët që flasin nëpër media, duke I cilësuar që të gjithë spiun, pa na thënë se kush e ka dërguar këtu, pa na thënë kush e paguan, pa na thënë ku e ka qeverinë teknike të tij, se ka thënë 10 herë që ka qeveri teknike, po merret më fal, po merret me poshtë brezit me të gjithë ata që janë antikomunistë. Ne nuk le gjë pa shart, pa shpifur, si ato gratë e liga të lagjes. Ditë përsëris vetëm ditë për ditë të njëjtin gjë, ditë për ditë, me rishikojnë intervistat e tij se ka 1-2 vjet që po flet, dhe shan dhe vjen e kuqe. Del dhe në akuzon mua dhe pronarin e secili në gjykimin tim, në fund fare, është publiku që vendos. Për shembull, në rastin tuaj, ne kemi folur bashkë gjithë këto vite, edhe unë nuk është se as I filtroj, as I kontrolloj, as rradhi shoh, domethënë, por në shumicën e rasteve po komentet. Tani qytetarët që shkruajnë nga diaspora, unë e kam theksuar, sidomos për ju keni një kontingjent, si mund ta them, një grup nga Shtetet e Bashkuara, nga diaspora andej, që shkruan që ju mbështet. Pra, se çfarë mund të them unë, X apo Y tjetër, qytetarët e dinë se kush është avokati Zaç Islami. Pra, ju e shikoni në rrugë kur ecni, e shikoni te protesta, e shikoni te mitingu, e shikoni në video, e shikoni te leximet e tyre, e shikoni te komentet e tyre, madje tek videoja bashkë ne bëmë intervista e fundit. Kishte u prit mjaft mirë. Pra që do të thotë, njerëzit e dinë kush jeni ju avokat, sepse mjafton të fusësh emrin në Google sot, fute emrin në Google për të kërkuar, edhe nëse jeni me një cen në biografi, ta nxjerr ai. Pikërisht, ai respekt, ajo konsiderat, ato vlera që më japin mua qytetarët gjuhësit tuaj brenda dhe jashtë Shqipërisë, kanë vënë në lëvizje një person, asaj se di nga ka ardhur, asaj se di se kush e ka dërguar, asaj se di se kush e paguan, vetëm di këtë gjë, ai di një gjë, të shaj report televizion, të shaj zotin Babaramo, të vërë epitetet të ndryshme të tërve, spiun njëri e spiun tjetri, për këtë që ka bërë dhe që ka thënë dje. Por, unë them... Të lutem. Që jeti sigurt që do përballemi në gjykat me të, ndërkohë do t'i dërgojmë dhe ambasadës amerikane në Tiranë, të ne hapë sqarime kush është ky person, në emër të kush flet, kush e ka dërguar, dhe kush e ka vënë këtë që të përçaj popullin shqiptar. Se është ky që thotë unë e kam vënë Sali Berisha, thotë unë I kam bërë 5 partitë politike, unë I kam bërë ato, pra ky na pas ka bërë gropën. Dhe del tani që ta thelloj gropën, të metemi në atë grop akoma. Jo më zotëri. Ne për këtë gjë, unë të paktën personalisht do t'i drejtojmë gjykatës dhe prokurorisë, do t'i bëj kallëzim penal për shpifje, për denigrim personit që ka thënë që është spiun. Po til, dhe të dalur zotëri, qa spiun nuk u ka bërë dhe kush më ka atashuar kush më ka rekrutuar si spiun. Të dalë t'i thot, s'ka kura jo. Avokat, më them shumë që ju ishit të parët mas ditës 4-5-6 që folët troç për protestën, edhe parashikuat atë që do ndodhte. Pra, videot janë aty, pra e curit, gjitha. Tani puna është, në gjykimin tim, do shta unë mendoj gabim, por ju keni një mendim tjetër, unë një tjetër, sigurisht, unë them që secili le të flasë çfarë dojë, ore le të mendoj çfarë të dojë, në fund fare, gjykimin më të mirë e populli. Edhe jam shumë dakord. Ju besoj jeni dakord. Se populli pastaj do ta ndaj. Pra unë për vete nuk jam I shqetësuar, le të flasim çfarë duan. Populli thotë. As unë nuk jam I shqetësuar fare, sepse unë shikoj reagimin e opinionit publik dhe kjo mua më jep fuqi që të
vazhdoj të punoj dhe të interesohem në interes të kombit dhe të adheut. Por ka qytetarë që i dëgjojnë dhe i besojnë këto gjëra, sepse aq nivel kanë, s'është për fajt të tyre. Dhe e liga zë vët për njëherë, shpifja sidomos është kështu, me njerë besohet. Pra, ky njeri duhet paralizuar. Ky njeri nuk vjen këtu për të ndihmuar për demokracinë, vjen për të varrosur demokracinë, vjen për të zbatuar vendimet e Katovicës të 1989-s të Ramizalis. Pikërisht atë punë po bën. Dhe deklaron vetë, unë e kam vënë Sali Berisha, unë e kam vënë atë dhe 5 partitë e tjera që u krijuan, unë i kam përcaktuar thot. Atëherë ne pas ka bërë ky grupën, po ky është në emër të Amerikës. Pra Amerika duhet shprehet. Dhe të mos na akuzoj neve që thot janë anti-amerikan. Zotëri, nuk jemi anti-amerikan neve. Ne jemi në shqiptar, e duam Amerikën, sepse na ka ndihmuar në ditë shumë të vështira në vitin 1920, por është po ajo Amerikë që na braktisin 46-ën. Dhe na la dhe po na braktis dhe sot e kësaj dite nuk po flet lidhur me këto krimi që ka bërë kjo klasë politike në Shqipëri dhe nuk po ndihet. Kjo është heshtje e frikshme. Dhe në këtë pikë unë duhet i kërkoj llogaria me sepse nuk flet. Është e drejta ime mos i krititar. O është mik, është armik. Të dalë shapi nga sheqeri. Pa dhe thonë është anti-amerikanëza, nuk më shpunë ajo. Vete dhe del më filmon mua, më përgjon nga ato që vete unë, se pse u takova me Arlin Qorin. Si vajti ai avokat takimi me Qorin, çfarë komunikuat me të? Por unë e takova Arlin Qorin ishte Agusmani i Tepelenës, i Kurveleshit. Ne jemi labur, unë jam rritur me farefisin e tij në Tepelen. Jeni nga njëta krahinj, nga njëta zonë. Bravo. Dhe unë e takova si patriot, si e patriot, dhe të jemi kundërshtar në ide, thash, po je patriot, dhe për këtë unë do të takoj dhe do të përshëndes. Ai këtë e trajton sikur ne i vajtë antari Partisë Komuniste të Qorit. Që ne po të beja nuk jap llogaria kujt. Po unë jam ai që jam, kam thënë jam antikomunist, do vetëm i tillë. Deri tani nuk keni thënë që keni një parti politike avokat ose jeni bërë antar në një parti. Po skam se nuk e gjej vetë tek asnjë parti. Por ky njeri që nuk lë njeri nuk lë asnjë intelektual antikomunist pa denigruar dhe pa fyer në atë paçavurën e tij çka atje. Ky nuk bëj gjë tjetër veçse shpif. Dhe shpifjet sa do të pa besueshme që tje prap zën vend diku. Unë tani që po flas me ju i kam komentet përballë. Njerëzit tonë zaçe es përpara, vazhdo kështu, të lumt. Na inkurajon. Tani do dëgjojmë popullin apo do dëgjojmë ata tjerë? Po mirë. E vën dyshim ata se unë mund të ndryshoj? Absolutisht jo. Unë kam thënë, mua brapa më kthen vetëm plumi.